Kështu që në këtë drejtim, unë tonë kohës me këtë fjallor, kam desh të japë vetëm shemblin tipik të njeriu që s'ka frikë. Nuk e interpretoj këtë si trimëri, por kur dikush vepron me mekanizma politik të pushtetit dhe të armës, minimumin që duhet bëj lideri opozitës është duhet sillet kështu që kjo më pastaj të nxjerr frikën njerëz. Viti 2001, një fjallori buti imi e quan si aksident, po fjallori fort imi e quan si plan të shërbimeve anti-shqiptare për ta parandalu rritën politike të shqiptarëve të Maqedonisë me një normalitet demokratik. Po kur kjo ndodhi, Maqedonasit, pa marrë parasysh se ishin bashkë në qeverisje, me dëshirë të madhe donin ta kultivonin konfliktin mes nesh, që do të ishte një normalitet në thojza në çdo shoqëni demokratike, se s'mund ta marrësh me pushtetin kërkon. Dhe do ndodhte lufta qytetare, pa diskutim. Dhe ndodhte lufta qytetare. Mes shqiptarëve të armatosur dhe shqiptarëve të PDSH-s. Por e thash në mënyrë të thjeshtësuar. E shifini, një parti politike për të kaluar në formacion parapolitik dhe militar nuk i duhet shumë, se është organizat. Shumë parti politike të shekullit 19-20 dhe tani më kemi krahun ushtarak dhe kemi krahun në politik. Unë kam qenë ai që e kam parandalu këtë. Dikush mund të thotë se jo, ka qenë zoti Xhaferi. Nuk është ashtu. Ka fakte dhe argumente. Fakti i parë është të gjitha deklarimet negative që janë dhënë për vitin 2001 me automatizëm janë hudhur në gojën time. Është sigurisht se 90% janë të zotit Xhaferi. 2, që është mendoj se është fakti më i fuqishëm, sistemin organizativ dhe operativ të PDSH-s e kam themeluar, koordinuar. Ky ndoshta është fjallori i rëndë për opinionin publik, po për partiakët jo, e kam komanduar unë. Të partiakët e dinë se nuk mund të funksionoj partia siç mendojnë njerëzit që janë jashtë partive me demokraci të plotë. Partia ka brenda statut, ka rregull dhe ka organe dhe ka udhëheqës. Edhe ka disiplinë. Ka dhe disiplinë. Ju keni qenë disiplinuesi kryesor. Është fjallori i rëndë, po njeriu që i shtyn njerëzit të respektojnë rregullat. Pa rregulla anarhi. Dhe në këto momente kur kjo ndodhi, Maqedonasit vlerësuan se erdhi momenti. Maqedonasit donin ta menaxhonin këtë ashtu siç donin vetë. Këtë se lejonte PDSH-ja. Se lejonte edhe udhëheqësia e hershme e Kosovës,